Allah, Allah. Po, djem haroma kësa pos. Po hajde marë, që gjysa hoti në qupi gjumit e po më koti në shkollë. Gjurnë, hajde, se punë në halalë. Koj, kus, së më gojtë në heqë. Kreka në gopi dojë vetë vetë. Bob, ha, Bob. A kina posë bërë në herë shumë porën, a? Shumë porën. Vallaj, vishë kërë këmë posë Bobën temë gjallune, haj ka posë. Vishë, ma si u bune, unë mund. Po që edhe djemë të kërë kusë më gojtë jasë njëm, haroma. A vi, a zvi bre se që lëmë jam bre? Qësë mërë po punë, halal, unë. A zvi. Pa punëm, a di që s'ko kur gjonë. Po lëmë jam pashatë. Po që ta shu qurë për gjumë, po gjithë në të të... Ska bojsh e te në kote? Po një brëslet hamomet. Po hish, nuk më thonë masëm qyrë në filma, masëm qyrë në cifrë sërjore se ta hupë notër. Na kemë me punu. Hajde. Po, që? Josh, a dika në kumë po onër? Ha? Këta... A? Jullë na? Hajte. Jo, lume pas ka po atë dojë. Dojën se. Se shërën? Kënë? No, më dra. Hajde. A i lehet, mas pa përbend është në tesën që... E që është ullë, edhe ma bëjke me gjeshtë të. O bo... Këti si dolin ondrat, së gollë kjo... Po është a one, tha ju ti, uske juva dolle ti, e të kopi për dure. Po ne... Ufa, për natë pesho ondër... Se lomë ka bo? A le që mësën... Ha, ha, që shdo më manjil ti dhe me këse lomë ka bo me shku unë atje. Shtë më thamë, zunë vaj. Shqyre... O birë, mas ma përmen ti, së të tësh, në unë në ju se... Shumë, po po shkojmë sot, ka? Edhe unë për natë për shohonër, po kur gjonë, veç për prishë e avdesit. Qunu mbërë, mas u qofi, qunu! Hajde, letet me dollë me punu, hajde djemë. Hajde, bremon, qyri. Merë alitit! Me mërë e mërë gjithë të sakica, ka bo qy, ka bo. Ka vash për duk, nuk me ti mërë. Merë. Po, të cungë në temë se unë në përshëjnë to. Për e shkohë. Hajde. Hajde, së navyrsh. Ja, së navyrsh. Hajde ti. Hajde. Që është pikra? Që në pikra? Që une? Hajde. Ja, mos më shtyni tash, ja unë. Ja, unë. Ja, unë. Ja, unë. Ja, unë. Ja, unë. Ja, Për bërë, për. Prej zemanit, lëllët e lezetit, finoj ka fenoper me pi. Prej zemanit, lëllët e lezetit, finoj ka Eu, bre, u vëndum në ta djep, a që erdhen. Hajde, hajde. A u dole? A mujt? Që ka dole? Hajde për djem. Qa bu dhe u lot? A vësh? A u lot? Hajde. Ti? Baba lodhe? Wallahi, këtë gjë, po, ju a u lot? A punut në sana, a vyt në sana? Valla pak, diqka bom, që ca kitë e mora bëdi avë në sat. Ani, nërkën e alit. Se su mra vyt kur gjë? Dy vurre këm qilë. Dy vurre këm qilë. So? So pare? Më zvetë so. 7 euro, 8 euro dita, po janë njëse me kojtë, fa jem ka dikë. 7, po me bëjë qëtë kushë. Qëtë e gjerë, re.
Ti shka punoj, se? I këm nga shkarku dy kamiona në fasë, këtë se me. Mu ljodhë i ljodhë? Jo, mu ljodhë, shfaq ljodhëmi. Mes një shtotë dhe i po. Se edhe unë e po, për 5 godita mi a që mobilit njonim katin e 7. Po? Ja që unë, po e kish pas i kru, po. Ej, mos. Ja, ja, po, të mënurë kështë në fisnike. E, ka se një të bëqyrë? Ja, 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 ju dokë që hoqa keqa, te, mis mi kanë shumë edhe qëto 2 euro, që qëto. Qklak, ngrësht, tin za burrit vetë mi ka vërë. Nere, ju rritë e ku, me nere. E te, a bone? Une, nim si të ni. Ha, po, te. Visja bona lafsi, ta gjojnë të një rëbi, shku në Izerli, ka unë dhe ta pagu i thani me erëm si të një. Që ati gjëmë miso për u, të i shkë se është ndarë pikë tukë. Qa është? 10 erë. Ha, ka da. 10? 10 une, 10 i 20. 20. 7? 7? 27. 7? 34, apo bënë 34. E, kështu pra. Shtë në marë që më bërë kam jetë, ka të njën dërë. E, 30, në gëni këni. 30 për që qesëm dronë për penzen. Penzen, po. Mas në alja se a ditë. Më në morë fjullë për tërë në këshyrëshin tonë. Edhe, kotra për i jesin, ha? Për blem një kohë kohë të modë dhe 2 euro. Po. Edhe 2, a për një tëpë? Një pasjet, qëfar të për marë dohën? Një pasjet cigore, ha? 2 pasjeta. Po 2 ka një euro si. Një e pim na, një e ti. Bosës ko mundë dhe në? A se pim kohë kohë? Aj për pim kohë kohë. Për shpi basho kohë kohë dhe. O të këtë i bardok, nga ka një. Edhe i gro kjeri ti. Edhe i gro kjeri. Me bereqet t'i ora për ti, me bereqet t'u. Halje që shtë dhe t'i që e përshi. Kur t'a dën... Me të romës përshi. Kur t'a dën, t'a dën. Shrava u lëtë. Shrava u lëtë. Shra që e kohat fytin. Që t'ja somi që i t'u bo. 30 euro. 30. Ti djon, a koko a kohë t'mode. Mi ma njo. Kina mu knosh kohë kufi. A, falë njërës, që jaja porët këti, hajtë. Dhe ta dinë, këtë ka tukë në që Roma, vëzit, përshe edhe pëse dyrojnë a unë, na po... Së dole! E, ku jënë aty, ku jënë? Që më këllonë tozët. Kësë përshë? E, dorat ljumë. Ju përnin, këse jënë e përkinë, shizë të modë asë... Nërë të dojë, nërë të mojë. Shku mundë për përë. U, i bja porët njërë aty, po. O, po, bre. Që, hëmë për gjërë, që për në lëtë për këtë akullë. Falë njerës, që ashtë me njerës. Falë njerës. Evo, mos në bëmë. Moje, moje, ka dalë, sober! Në shumë një që. Po të në shëhë, ku në shaka me plasë. E, të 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 ditë, ej, mos i pini pa hinë ka tonë. Evo, po, është me moj shtu ka bërë. Që ashtu maje në dërë kur t'hinë atje, kishe pa pina ka të akullë. Mu mëshma pëllët bëmë, pëllët mëshma. A jo, ti gash dhe kush përshi s'ka pos. E nërë, nërë, nërë të përshi. Pos, rom goshi. Kjo, këtë hinë, adhjen ka të një bëjmë kështu këzua. E vaj që. Hon ti? Ja, bu këta, se s'ko më ngër bëk. O, ja puha dhe ti s'ke hon ngër bëk. Ka dole se bedirë. Rurit dhe më si pini të hinë ka do. Hajt dhe për hajt. Ase që për i herë. Nosh, nosh dhe unë të ashtaj. Ufa. E valla, hodjen.